Sonte e me njerë pas lajmeve në emisionin debat trajtojt qështja e menagjimit të siguris nacionale dhe mbrojtja e vendit nga skenarët e Serbis, publikimi dokumenteve sekrete që dëshmon se si kjo shtet fsheu vendimet për krime në Kosovë dhe pse as një zyrtar shtetrore partijak përfshire dhe Quintin nuk po reagojnë për këtë, për të kërkuar drejtësi për viktimat e genocidit kryer nga Serbia. Po sot, lideri PDK-s ka takuar udhëheqësit e shoqatës së grave të dëshmorëve. Veseli derisa ka njoftuar për takimin, ka thënë se atë gëzoi fakti që këto zonja të hekurta, me gjithë sfidat e vështira të jetës, këto 20 vjet kanë vendosur të bëhen bashkë për t'i përfaqësuar, mbrojtur e promovuar interesat e kësaj kategorie të ndjeshme të shoqërisë. Veseli citohet duke premtuar mbështetjen, duke theksuar se PDK do të jetë përherë shtëpia e tyre.